Durrësit dhe më i madhi në vend, gjatë kësaj jave ka shërbyer për shumë operacione të ndryshme nga ato tregtare, turistike dhe ushtarake. Mjetet e mëdha turistike duke se do t'i shohim edhe gjatë vitit 2024 në këtë port. Për periudhën janar-dhjetor 2023, këto mjete i sollën arkës së shtetit më shumë se 1 miliard lek të ardhura. My Golden Odyssey u ndal gjatë kësaj jave për shërbime në portin e Durrësit për të vijuar lundrimin drejt Korfuzit. Ndërtimi i marinës turistike të Durrësit do të ridimensionojë cilësinë e shërbimeve në turizmin detar dhe do të rrisë të mirat publike nga ky sektor me vlera të shtuara ekonomike. Superjati gjerman është ndër të rallët në dhojën e tij, me një gjatësi prej 124 metra, jati luksoz i përket një miliarderi kinez. Nga ana tjetër, ania turistike San Marco e marinës italiane u ndal gjatë kësaj jave në portin e Durrësit për të rikthyer sërish pas disa ditësh. Në mungesë të një baze detare autonome, porti i Durrësit shërben sot si pika kryesore e ndërlidhjes detare me aleatët e NATO-s, ku aniet ushtarake bashkërendojnë infrastrukturën me ato tregtare. Në përputhje me konceptin e ri strategjik të Aleancës së Atlantikut të Veriut, është prehur ambicia prej korikut të vitit 2022 për të shtuar një vlerë tjetër të rëndësishme në infrastrukturë dhe logjistikën e NATO-s.